Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Braktisi Efi në takim, me vlani rikthehet në krahat e konkurentes tjetër. Me vlani dhe Efi kanë analizuar një takim i cili nuk ka shkuar as pak mirë. Në diskutime sipër, ai e ka braktisur Efi në mes të takimit. Thumbat mes tyre nuk kanë mbaruar edhe në studio. Nga ana tjetër, me vlani ka pëlqim dhe për Filloretën. Ky e fundit i tha që do ta shikojnë një takim tjetër dhe nëse me vlani është akoma i luhatur, do të largohet nga studioja. Kujtojmë se konkurentja ka ardhur engas për me vlanin, e cila ka pranuar se është një nga pëlqimet më të mëdha të saj.